Si pas së dhënave të së premtes, më shumë se 82 milion Amerikan kanë votuar deri tani me post, fizikisht në qendra votimi apo mënyrat të tjera. Everybody keeps saying. Njëzit me thoshin shko dhe voto më herët, kështu më mbush mendja dhe votova. Today. Kandidati demokrat Joe Biden është përpjekur të i përkufizoj zgjedhjet si referendum dhe mënyrës se si presidenti Trump ju përgjigj pandemis. I'm not running in the false. Nuk po kandidoj me premtimin e rem se do të jem në gjendje të jap fund pandemis thjesht duke shtypur butonin, por ajo që mund t'ju premtoj është kjo, që ditën e parë do të fillojmë të bëjmë gjërat e duhura. Presidenti Trump bën fushat me premtimet për mirëqenje, duke theksuar të dhënat e fundit ekonomike. I pat shifrat, 33.1% rritje prodhimit të brendshëm bruto, më e madhja në historinë e vendit, afro 3 fish, duke sjell PBB-n në 3.5% në nivellet para pandemisë. Ndërsa protestat kundër dhunës policore vazhdojnë të trondisin vendin, demokrati Biden fajson presidentin për nxitje të ndasive rasore. Nga ana tjetër, presidenti Trump thot se vetëm ai mund ta vendos rendin dhe ligjin, duke akuzuar kundërshtarën e tij Joe Biden se po mbështet anarkistët dhe se ka një agjent socialiste, për të cilën thot se do të shkatërroj Shtetet e Bashkuara. Biden closing argument. Argumenti i përmbyllës i Zotit Biden është pikrisht i njëjti argument që ka dhënë që në fillim se është koha për të bashkuar vendin dhe për një fillim të ri. Argumenti i përmbyllës i fushatës së Zotit Trump duket se është se Joe Biden dhe demokratët do të shkatërrojnë jetën amerikanëve, mesazh që vështirë të ngjisë tek njerëzit. Sipas anketave kombëtare të premten, ish-nën presidenti Biden ka një përsi prej 7% ndaj Zotit Trump. Por zgjedhjet amerikane nuk përcaktohen nga vota popullore, por nga vota elektorale e secilit shtet. Ky është një sistem sipas së cilit fituesi merr të gjitha në të 50 shtetet, përveç shteteve Maine dhe Nebraska. Një kandidati i duan minimalisht 270 vota elektorale nga 538 gjithsej për të fituar zgjedhjet. Zoti Trump shpreson të përsërisë fitoren e vitit 2016, duke siguruar votat e kolegjit elektoral në shtetet kritike për rezultatin, ku sondazhe tregojnë një epërsi të vogël të Zotit Biden. Trump is not losing as bad. Trump nuk po humbet aq keq në disa prej shteteve të lëkundura, sesa në shkallë kombëtare. Por pyetja qëndron nëse prirja kombëtare do të jetë më thellë sesa tek shtetet e lëkundura vendimtare që të ketë vërtet një ndryshim. Por cilat shtete duhet të fitojë Zoti Trump për të mbajtur shtëpinë e bardhë? Pennsylvania is going to be the key state to watch. Pennsylvania dhe Florida janë shtete të rëndësishme. Nëse presidenti nuk paraqitet mirë atje, ose humbet Floridën, atëherë vështirë të shohësh një prirje të qartë fitoreje për të. Presidenti Trump do zhvilloj 4 tubime në Pennsylvania gjatë fundjavës, ndërsa rivali i tij Biden do zhvilloj tubime në këtë shtet të hënën.